Mar. Me pore. Ok. Hajde. Bear, bear, bear. E pora si na qenë. Okay. Unë e krejt. Jo, jo krejt. Qenë një zetë shumë. 200 që. Marë, marë. Jo. Soso, 8-5-200. Ok. 8-5-0-0. Qëtë më një porë, të? I një ma. Qëtë porë? 5-0. Qëtë dushë? E e dhe qëtë? Unë e 5-10 që për qëtë ti? Qëtë një 200 shumë. Egzon. 9-5-200, për të? Ja, a është kjo rëndi i fundit, ala një masë? Rëndi i fundit, këtë po atje me në qitë. Ha? Kush fiton? Kush fiton? I me kërët ashtë, s'ka u shkëmë i po. E, që sënë ato? Ato? Ato i lejnë fund. Oke, i lejnë fund. Nënë sa? Nënë dy dhe qënë. Pardin, e qënë një. Nënë dy, të të... Sa? Nënë dy të të qënë. Non, 5-200. Non, 5-200. Hadhe dhe një rëmbe, kena hadhe, ja. Egzon. Kaaaaaa! Kena shumë pare, pare, pare! Hey! Kena shumë pare, pare, pare! Hey! Kena shumë pare! Yeah! 5-200! Amerikane! Ne, ma! Pa fulim shqip, pa i rëjbe dhe!